Aber da kommt ja wohl nicht mal. Sot organizuata vetëran Durrës ka bo një ftesë publike që kanë ftu gjitha mediat e Kosovës. Arsyeja ka qenë se ju kemi ftu, kanë ftu gjykata speciale një shok tonin, një bashkëqytetar tonin, Rahim Hashimin, që të shkon në gjykatë speciale me nën prej të këtij viti. Kështu që në pa humbur kohë, ndoshta dhe fjalën bashkëqytetarit tonë edhe vetëronit Rahimit, nëse s'përdo në Rahim. Unë jam me Rahim Hashimi, jam ish luftëtari së forcëve komandë Delta të ushtrisë lëmëtare të Kosovës të brigatës 638 Agim Ramadani të zonës operative të Dukacinit. Jaftu nga prokurori i dhomë të specializuara në halë për të intervistuar në selcine të dëshuarit dhe duhet të parasitën para këti orkoni në datën 9.4.2019 në halë, në halon. Personalisht jam drejtuar dhe kam informuar organizatat e dalën nga lufta si institucioni vetëm legitim, moral në mbrojtje të vlerave dhe dignitetit të luftëtarëve të ushtrisë lëmëtare të Kosovës. Pavarësisht votimit të padrejt nga ana e deputetëve të Parlamentit të Kosovës për ligjin e dhomave të veçanta, unë do të përgjigjem pozitivisht ftesës dhe sjellje dhojë të respektoj ligjet dhe Kushtetutën e Republikës së Kosovës derisa ato ligje janë në fushi. Personalisht kam semi përfshirë në asnjë lloj krimi dhe as nuk kam një hori për ndonjë krim të kryer. Bazuar për mendimin tim në këtë, nëse kjo prokurori vepron drejt, hipotetikisht mund të dëshohem vetëm për shkeljen e disiplinave ushtarake dhe të kalimin e autorizimeve ushtarake. Nuk jam intervistuar asnjëherë më përpara, prej pas luftës, gjatë luftës e deri më sot, madje jam intervistuar ende, përveç ftesës që më është dorëzuar personalisht. Avokat mbrojtës në këtë fazë nuk do të marrë, sepse nuk kam asnjë arsye me justifiku veprimet e mia të kryera gjatë luftës, veprime i vatrës të ushtrisë lëmëtare të Kosovës. Me mirësi dhe ju lus për çdo gjë dhe për ecurinë e këtij procesi të drejtori i organizatave të veteranëve të luftës të ushtrisë lëmëtare të Kosovës dhe kërkoj që mu personalisht, familjarët e mi dhe gjithë ata të tjerë, kushdo që ka nevojë mund të më drejtoj vetëm organizatave të veteranëve të luftës, mu mos më drejtoj derisa të përfundojë procesi. Faleminderit shumë. Kam një pyetje, kush ka diçka një pyetje? Kani kopje do ta merrni gjithë.
shkolli shka më nështirë një. Po? Ka pasë në disa që nuk ju kam përgjigj, cila është iniciativa ju, ose cila është përgjigja ju, që të tjerë kur të që ju duhet tesa, duhet të përgjigjin, apo jo, se disa përgjësojmë që nuk ju përgjigjen tesës i gjukatës. Po, na dhejme sot vetëm njëra se kina si ka përgjigj për tesa të gjukatës, prekurin se po. Shku që na dhe me kohë kem të kleru një këtë gjukatë duke një fumë, e tim që në gjukatë e një anshme pa drejtë, dhe atër se cilimi në mërë mendimin veç e veç. Ustarojme të cekë se në atë rast është edhe i personi është fregu, sepse është këndabu. Personi është këndabu të dera, a qune një hotel, një ka dhona tje o këthyr në gjipë, kështu që në farmyrë ata, doket më te për kanë pasë qëllim, ne të nga pojnë sigur për e ikim asaj. Kështu që edhe ati ju ka po thirë e më këthyr, dhe organizata veteranë nësit dhe në mirë, se të mos deklaratat që kemi dojnë, në organizatur, ne bëftet të gjithë ushtarëve të i përgjigjen kësaj gjykate pa marë parasysh se është një etnike racist dhe pa drejt dhe aq ma pa drejtësisht është votum nga deputet ta. Kryetar, konsideroni që është kjo rasti më i mirë për t'i mbrojtur vlerat e luftës me vetë paraqitjen e luftarëve të lirisë të cilët thjesht kanë votuar edhe deputetet edhe kanë kontribuar për ngritje institucioneve tona të cilat edhe kanë votuar? Po në mendoj që lufta ka qenë vetë vetive drejt edhe e pasër. Edhe unë mendoj që veteranët e ushtrisë të plotësojnë se do bëni veprim shumë të mirë. Me të rëgu se ne nuk frigohem për drejtësie, nuk im kundër drejtësisë, do t'i përgjigjem çdo drejtësie që mjafton, dhe kështu unë mendoj që veteranët do ta mbrojnë ato më të mirën e mundshme. Dhe një pyetje tjetër? Kryetar, ju më erdhi me thonë se janë të ftuar, do të jetë ftuar qindra kryetarë të UÇK-s. Tash për rast të rastit fundit, keni një rast o shumë e vërtit që më më thonë bi 100, edhe nëse se ke verifiku dhe i sot, bi 50 jënë pëtun dhe i qëtash, bi 50. Kështu që bi 100 është e vërtit që të pëftohen. Vete mu në predhë, nësa kemë informacione, është bukur malë në unë një malë të tjene. Që do t'i morim ftesat. Ne falimdrojmë zotin Rahim, që ka bërë kuptu ftesen edhe kërkesen organizatës veteranve, tu që ka po të gjithë atyre që do të ftohen, sepse tani për tani deshën së deshën pa marë prashysh pjesë ku e në politikë ose pozicionit qëvetore që i kanë, ata e nënë që tëmë në këtë juridikotin e organizatës veteranë në Lutësën, sepse e në veteranë. Së shumë në nëjë që shpia t'yne, basë thjeshtë që shë ka cekë kë, shpia t'yne është këto dhe unë në nëjë që pej shpia vendi maj mirë më lejvru. Nëse s'ki në pytje të përpëndojnë, falim dhe Këtë do një përshkopje të deklaratëve që këtë një. Jam falë dhe.